Përshëndetje, jeni në lëndën kimia 8. Pasi jemi njohur me një sër tema që juve ju jepin mundësi që të njeheshin me përbërjet inorganike siç ishin oksidet, acidet, kriprat, bazat, me mënyrën e shkrimit të formulave të tyre, me mënyrën se si këto substanca bashkëvepronin me njëra tjetrën për të zhvilluar një reaksion kimik, ose se cilat ishin mënyrat se si këto substanca krijoheshin, do shikojmë një përsëritje të shkurtër të temave që kemi trajtuar së bashku. Në fund të kësaj ore, së bashku do jeni taft që të listoni se cili bën pjesë në grupin madh të përbërjeve kimike, në po flasim për përbërjet inorganike. Çfarë janë acidet, bazat, kriprat apo oksidet, çfarë kuptojmë me veti fizike të substancave, po me veti kimike të tyre, cilat janë llojet e reaksioneve kimike, si të barazojmë një reaksion kimik dhe çfarë është ligji i ruajtjes së masës. Rikujtojmë edhe njëherë mënyrën se si paraqiteshin oksidet, cila ishte struktura e formulës së tyre, si emërtoheshin oksidet. Rikujtojmë edhe njëherë që oksidet formohen nga bashkëveprimi i oksigjenit me një metal ose me një jo metal. Në varësi të bashkëveprimit të oksigjenit me këto dy substanca që folëm, do të jenë okside bazik dhe okside acid. Në rastin kur kemi okside bazik, kemi bashkëveprimin e oksigjenit me një metal. Dhe struktura do të jetë MeO në varësi të numrit ose të valencës që ka metali, shkruhet edhe formula e oksidit përkatës. Si emërtohen oksidet? Në qovë se kemi metale me një valencë, emërtimi ndodh oksid metali, si në rastin e oksidit të argjendit, oksidit të zingut, oksidit të aluminit. Por, ju e dini tashmë që metalet nuk shfaqen vetëm me një valencë, por ka disa metale, si që është hekuri, bakri, të cilat shfaqen me më shumë se sa një valencë. Atëherë, si do të ndodhë emërtimi në këtë rast? Në këtë rast, do vendosim emrin oksid metali dhe në klapa valencën e ti, ose mënyra tjetër është prapashtesa or për valencën më të ullët të metalit dhe prapashtesa ik kur metali paraqet valencën më të lartë. Shohim së bashku. Me qënë se hekuri është një nga metalet që paraqet dy valenca, valencën 2 dhe valencën 3, shohim se si emërtohet oksidi hekurit. Në rastin e oksidit të hekurit, dy valent është njëra nga emërtimet që mund të bëhet, ose oksidi ferror jepet emri në latinisht i metalit, plus prapashtesa or. Në rastin ku paraqet valencën më të lartë, jepet oksid hekuri trivalent, mënyra e parë, dhe oksid ferrik, emri i hekurit në latinisht, dhe prapashtesa ik. Pra, kemi një përmbledhje të oksideve bazike. Mbani mend që në të gjitha rastet kur në strukturën e formulës së një përbërje shikoni një metal dhe oksigjen, ose në rastin tjetër një jo metal dhe oksigjen, në të dyja rastet kemi të bëjmë me okside. Okside bazik dhe më pas okside acid që formohen nga bashkëveprimi i oksigjenit me një jo metal. Si e mbërtohen? Struktura e formulës është e njëjta si e oksideve bazik. Në fillim vendoset jo metali, pastaj oksigjeni. Jo metalet me një valencë emërtohen anidrit ose jo metal dhe ik. Për shembull, anidriti borik, pra pashtesat mundohuni që t'i fiksoni dhe t'i ruani në kujtesën tuaj në mënyrë që të keni një emërtim sa më të saktë të oksideve përkatëse si të metaleve, ashtu dhe të oksideve që bashkëveprohen ose që dalin nga bashkëveprimi i oksigjenit me jo metalet. Në rastin kur kemi jo metale me disa valenca, kemi dy mënyra, ose oksidin e jo metalit dhe valencën përkatëse, si në rastin e oksidi i karbonit, dy valent për shembull, ose mund të bëhet duke u nisur nga numri i atomeve, duke vendosur numrin e atomeve për para, atomeve ose emrit oksigjen, për shembull, 3 oksid di azoti, di oksid karboni. Shohim grupin e dytë të përbërjeve inorganike që kemi parë së bashku, acidet. Si klasifikonim acidet dhe sa herë që juve ju flitet termi acid, juve duhet patjetër që të gjeni jonin e hidrogenit në brëndësi të strukturës së acideve dhe një jo metal. Në rastin e hidroacideve janë
grupi I parë I acideve, kemi në formulën e tyre, në strukturën e formulës së tyre, kemi një numër të caktuar të atomeve të hidrogenit dhe një jo metal. Si emërtohet? Emërtohet, emri vjen acidi pari, emri jo metalit, plus prapashtesa hidrik, si për shembull, acidi klor është jo metali, hidrik, acidi brom, hidrik. Po në rastin kur kemi oksiacidet, çfarë ishin oksiacidet? Rikujtojmë së bashku. Në strukturën e formulës së oksiacideve ndodhej edhe oksigjeni së bashku me hidrogjenin dhe ka këtë strukturë. HN, X është jo metali dhe O, N-ja dhe M-ja janë treguesit përkatës të sasisë së atomeve të hidrogjenit dhe të oksigjenit në formulë. Si emërtohet? Në rastin e jo metaleve me valencën më të ulët, kemi kur kemi bashkëveprimin ose të një jo metali që ka disa valenca me oksigjenin, formohet acidi, emri jo metalit plus prapashtesa or, si në rastin acidi nitror, acidi sulfuror. Kur me jo metali parashitet me valencën më të lartë, kemi acidin, emrin e jo metalit plus prapashtesa ik, acidi nitrik, acidi sulfurik, rikujtojmë edhe nga mësimet pararse. Grupi tretë që neve kemi trajtuar janë bazat, ne trajtuam hidroksidet e metaleve, dhe në të gjitha rastet kur juve në strukturë në një formule shikoni grupin hidroksid, OH, atëre pa tjetër kini të bëni me një hidroksid të një metali ose me një bazë. Kur kemi metale me një valencë, emërtimi bëhet emri, hidroksid, pastaj emri I metalit, hidroksid natrumi, NaOH. Në rastin e metaleve me disa valenca dhe shembulli këtu marrim hekurin, por ju mund të merrni dhe metale të tjerë. Për metalin ku shfaq metali valencën më të ulët, po flasim për metodën e parë të emërtimit, kemi emrin hidroksid, emri I metalit plus prapashtesa or. Emrin e metalit në këtë rast e kemi përsëri emrin në latinisht në rastin e hekurit të shferor, në rastin e bakrit të shkupror. Kur metali shfaq valencën më të lartë, kemi hidroksid, emri I metalit plus prapashtesa ik, hidroksid ferik. Përsëri kujtojmë që këtu emri është në latinisht. Dhe mënyra e dytë, mënyra që është edhe më e përdorshme në fakt në mënyrën se si ne emërtojmë bazat, hidroksidet e metaleve është, vendosim emrin e hidroksidit, emrin e metalit, duke shënuar në klapa valencën e ti. Për shembull, hidroksid hekuri, 2 valent, ose hidroksid hekuri, 3 valent. Grupi I fundit që ne trajtuam ishin kriprat. Në strukturën e një kripe, kishim kationin e një metali dhe anionin që ishte mbetja acide. Dhe në varësi të formulës së kripës ne kryenim edhe emërtimin. Kur metali shfaqej valencën më të ulët, jepej emri mbetjes acide plus emrin e metalit në gjuhën latine plus prapashtesën or. Për shembull, FeSO4, meqense hekuri paraqet dy valenca, keni sulfat feror, sepse hekuri këtu paraqitet me valencën 2, pra me valencën më të ulët. Pse? Sepse mbetja acide SO4 e ka valencën 2. Mbetja sulfat vjen nga e ka origjinën nga acidi sulfurik H2SO4 që ka 2 atome hidrogen. Kjo është arsyeja pse valenca e grupit sulfat SO4 është grupi sulfat. Rikujtoni edhe një herë emërtimin e grupeve ose të mbetjeve acide. E ka valencën 2. Prandaj edhe formula është FeSO4 dhe emërtimi sipas mënyrës së parë është sulfat feror. Metali shfaq valencën më të lartë. Ndjekim të njëjtën logjik, vendoset emri I mbetjes acide plus emri I metalit në gjuhën latine plus prapashtesa ik. Për shembull sulfat ferik. Shikoni me kujdes formulën, në këtë rast hekuri na paraqitet 3 valent, pra paraqitet me valencën më të lartë. Dhe formula e sulfatit të hekurit 3 valent ose të sulfatit ferik është Fe2SO4 3 herë. Rikujtoni metodën e vendosjes së valencave mbi simbolet e elementëve përkatës dhe metodën e këmbimit hekuri duke qenë se është 3 valent, valenca hekuri do vi si tregues pas grupit sulfat, ndërsa valenca e grupit sulfat do vendoset si tregues
prapahekurit. Mënyra më e përdorshme e mbërtimit të kriprave është duke vendosur dhe një mënyrë tjetër, duke vendosur emrin e mbetjes acide, emrin e metalit dhe duke shkruajtur në klapa valencën e tij, si në rastin e bakrit, bakër ose është krip e formuar nga bakri dhe nga grupi sulfat, sulfat bakri 2 valent. Rikujtojmë edhe njëherë që bakrin mund ta gjeni edhe me valencën 1. Prandaj këtu në këtë rast është vendosur valenca e bakrit 2 valent. Kalojnë të disa ushtrime për t'i vënë në praktik teorit që ju keni mësuar. Ju rëndon një list me përbërje. Si që shikoni, ju këtu mund të gjeni përbërjet inorganike për cilët folëm më sipër. Pra mund të gjeni baza, mund të gjeni acide, mund të gjeni okside, mund të gjeni kripra. Dhe unë kam krijuar një tabel ku kam vendosur në kolonat përkatëse emrin e grupit të përbërjes, pra baza, acide, okside dhe kripra. Të gjithë ju mundoni që së bashku të arrim të klasifikojmë këto substanca, në cilin grup bëjmë pjesë. Marrim substancën e parë. Formula e substancës është NaOH. Unë u thashë në të gjitha rastet kur në formulë shikoni grupin hidroksit, kemi të bëjmë me një bazë. Atëre, kjo është hidroksidi natrumit dhe shënohet te kolona e bazave. Kalojmë te grupi i dytë ose te përbërja e dytë. Keni acid sulfurik. Keni në strukturën e formulës hidrogenin, keni një jo metal, keni dhe oksigenin. Pra kemi të bëjmë me një oksiacid dhe emërtimi i tij është acid sulfurik. E vendosim në grupin e acideve. Shohim përbërjen e tretë. Keni një metal që në rastin tonë është natrumi dhe oksigenin. Atëre, kur kemi një metal dhe oksigenin, kemi të bëjmë me okside bazike. Është e vërtetë që kemi të bëjmë me okside bazike. Dhe në rastin tonë është oksid natrumi, vendoset te grupi i oksideve. Shohim përbërjen tjetër. CaOH 2R. Kemi përsëri pranin e grupit hidroksid. Ky është hidroksidi kalciumit dhe do ta vendosim tek tabela e parë. Shohim përbërjen tjetër. Kemi acidin kloridrik. Pse u thash acid? Shikoni me kujdes formulën. Keni pranin e hidrogenit dhe të një jo metali. Atëherë kemi të bëjmë me një hidroacid, sepse nuk ka oksigen në formulë. Dhe vendosim tek tabela e acideve. Shohim përbërjen tjetër. CaCl2. Shohim që kemi një kation metali që është kalciumi dhe mbetja acide klorur. Duke qenë se mbetja klorur vjen nga acidi kloridrik që ka vetëm një hidrogen, ka valencën 1 dhe shënohet 1. Kalciumi, duke qenë se bën pjesë në grupin e dytë A, është metal me valencën 2. Atëre, shohim, kalojmë valencën e kalciumit në bazë të mënyrës ose metodës së këmbimit e kalojmë pas klorit dhe treguesi ose valenca e klorit shërbej si tregues për kalciumin. Qose ju kujtohet, treguesi 1 nuk vendoset në formulë. Formula është CaCl2. Prandaj ka dalë formula CaCl2. Por, çfarë është kjo? Është një bazë, është një acid, është një oksid. A kemi hidrogen? Në formulë nuk kemi, atëherë nuk është një acid. A kemi grupin hidroksid? Nuk e kemi. Atëherë nuk është një bazë. A kemi oksigen në formulë dhe një metal ose një metal? Nuk e kemi. Atëherë çfarë? Kemi një kation metali dhe një mbetje acide. Kjo është një krip. Në të njëjtën mënyrë shohim edhe substancat e tjera. Kemi AlOH3R. Kemi pranin e grupit hidroksid, gjë që juve duhet t'ju çojë në mendje që është një bazë. Si është shkruar formula AlOH3R? Grupi hidroksid, rikujtojmë që i kishte valencën 1, alumini e ka valencën 3. Me anë të metodës së këmbimit, valenca e alumini do shërbej si tregues pas grupit të hidroksidit. Hidroksidi ose OH-ja është një grup dhe kjo është arsyeja pse ajo vendoset në klapa. Dhe valenca e 1 e hidroksidit vendoset si tregues pas aluminit që nuk vendoset në këtë rast pasi është 1. Është bazë hidroksidi aluminit. Shohim rastin e përbërjes tjetër, CaCO3. Po të vini re, kemi mbetjen acide karbonat dhe kationin kalcium. Kemi një krip, kemi të bëjmë me një krip. Trioksid qufri, kemi të bëjmë me një oksid jo metali.
atëherë do ta vendosim në grupin e oksideve. Oksid magnezi. Shikoni, keni praninë e një metali dhe të një oksigjeni. Atëherë kemi të një atom metali, që është magnezi, dhe një atom oksigjeni. Kemi të bëjmë me oksid. Vendosim në grupin e oksideve. KOH. Keni bazën që ju tregon prania e grupit hidroksid. Hidroksid kaliumi, meqense kaliumi është i grupit të parë A, ka një valent, është një valent, grupi hidroksid është një valent, dhe kjo është arsyeja që formula e hidroksidit të kaliumit është KOH. Shojmë rastin tjetër. Kemi H dhe F. Kemi një hidrogen dhe një metal. Atëherë kemi të bëjmë me një hidroacid, me acidin fluorhidrik. Dhe vendosim në grupin e acideve. Dhe acidi tjetër, që është acidi fosforik, sepse kemi pranin e atomeve të hidrogenit, të një jo metali dhe të oksigenit, ndryshimi midis acidit fluoridrik dhe acidit fosforik është prania e atomeve të oksigenit. Kjo na bën të ne dhe klasifikimin e acideve në hidroacide dhe oksiacide. Duke bërë klasifikimin e këtyre përbërjeve, juve mundohuni që njësoj si që i embërtuam së bashku, ti vendosni në klapa në fletoren tuaj të shënimeve embërtimet e secilës përbërje. Me që se kemi parë reakcionet kimike nuk ishin gjë tjetër veç se ishin shndrime kimike apo ndryshime kimike, ku substanca, dy ose më shumë substanca, bashkëvepronin me njëra tjetërën për të krijuar dy ose më shumë substancat të tjera që ne në rastin ton, substancat që futeshin një reakcion kimik i quanim substanca nistore, mund të gjeni me termin reaktant, dhe substancat që dilin nga reakcioni kimik, shënoheshin me termin produkte të reakcionit kimik. Nga ndryshonin ose cila ishte ndryshimi midis një reakcioni kimik dhe ndryshimeve fizike, ndryshime fizike kemi vetëm kur kemi gjendje të lëndës, ndryshim të gjendjes së lëndës, por nuk kemi ndryshim në përbërjen e substancave që futen në një reakcion kimik. Kurse gjatë reakcioneve kimike, ne kemi ndryshim të strukturës së elementve që futen në një reakcion kimik. Ky është edhe ndryshimi midis ndryshimeve fizike dhe ndryshimeve kimike. Si arrim që t'i dallojmë reaksionet kimike? Mund t'i dallojmë me formimin e gazit, me formimin precipitati, me që është precipitati ne dim që është substancë patritshme që bie në fund të enës që formohet të enës që ndodh reaksioni kimik. Mund të shfaqet me ndryshim ngjyre, me ndryshim temperature dhe ne këto i kemi diskutuar në mësimin kur flistim për mënyrën se si dalloheshin reaksionet kimike. Ju jepet një shembull një reaksioni kimik shumë të thjeshtë i bashkëveprimit të hidrogenit me oksigjenin për të formuar molekulën e ujit. Reaksioni kimik, siç e shihni, përfshin një ndryshim kimik. Kemi molekulat, më falni, atomet e hidrogenit ose molekulën e hidrogenit dhe molekula e oksigjenit na formon molekulat e ujit, të cilat nuk janë të ngjashme me asnjë nga molekulat që janë futur në reakcion kimik. Prandaj kemi, themi që kemi të bëjmë me një shndrim kimik, jo thjesht me ndryshim të gjendjes së lëndës. Substancat që marrin pjesë në një reakcion kimik i quajtëm substanca nistore, substanca fillestare, mund të quajmë reaktant, dhe në rastin tonë është hidrogeni dhe oksigjeni, dhe substancat që dalin nga reakcioni kimik, që në rastin tonë është ujë, quhet produkt i reakcionit kimik. Një nga temat shumë të rëndësishme që juve do vazhdoni që ta trajtoni edhe në vitet pasardhëse në lëndën e kimisë, është ligji i ruajtjes së masës. Ligji i ruajtjes së masës ju thoshte që në një reaksion kimik, masa e substancave që hyjnë në një reaksion është e barabartë me masën e substancave që dalë nga reaksioni. Gjithashtu, ju tregonte që atomet që futen në reaksion nuk shkatrohen, ato thjesht riorganizohen me njëra tjetrën për të formuar një përbërje të re. Shohim rastin e bashkëveprimit të zingut me acidin kloridrik. Kemi një metal, me një acid do na formohet krip dhe hidrogen. Keni zinc plus HCl formohet klorur zingu ZnCl2 plus hidrogen. Në fillim kemi thënë shkruajmë reakcionin me fjalë, e ndjekim me reakcionin me formulat kimike, rikujtojmë edhe njerë formulat e grupeve që kemi parë kryesore, dhe në këtë rast kemi acidet edhe kriprat,
Bëjmë tabelën ku shënohen atomet, numri atomeve të substancave nistore ose të reaktantëve ose të substancave fillestare që futen në reaksion me atë të substancave ose të produkteve që dalin nga reaksioni. Kemi një atom zinc, kemi një atom klor, një atom hidrogen. Tek produktet e reaksionit kemi një atom zinc, dy atome klor dhe dy atome hidrogen. Për të bërë barazimin kimik, filloni në fillim me metalin, jo metalin, hidrogenin dhe oksigenin, vendoseni lëreni për në fund në mënyrë që të barazoni më shpejt reaksionin kimik. Zingu si metal është I barazuar. Që kështu, shohim atomet e klorit, kemi një atom klor me dy atome klor. Atëre, për të barazuar atomet e klorit, unë do vendos koeficientin, por I kujtojmë se ku, nuk vendoset koeficienti midis hidrogenit dhe klorit, sepse është gabim dhe ndryshim strukturë dhe formule. Atëre, koeficientin do të vendosim gjithmonë për para përbërjes, që në rastin tonë do të vendosim për para HCL-s. Dhe koeficienti 2 do shumëzoj numrin e atomeve si të hidrogenit, ashtu edhe të klorit. Atëre, duke qënë se barazuam numrin e klorit, shojmë se kemi numrin e hidrogenit, kemi 2 hidrogen, edhe të produkti kemi 2 hidrogen. Në këtë rast, reaksionin kimik e kemi këthyër në një barazim kimik. Një situatë problemore tjetër, cili acid dhe cila bazë përdore për të prodhuar kriprat e më poshtme. Sulfat hekuri, në rastin ton, sulfat hekuri, 2 valent, me qënë se hekuri parashet edhe valencën 3. Ne po marim sulfatin hekuri 2 valent. Kripa përbëhe I thamne nga një kation, që është hekuri I një metali, dhe një grup, ose mbetja acide, që është sulfati. Por ne na kërkon cili acid. Atere, mbetja acide, sulfat, nga vet emri, rikthemi dhe njerë tek tabelat që keni parë për emërtimin e mbetjeve acide, vjen nga acidi sulfurik. Dhe acidi sulfurik e kishte formulën H2SO4. Atere, acidi që përdoret për formimin e kësaj kripe është acidi sulfurik. Po baza, atere, baza do tjetë hidroksidi hekurit 2 valent. Me qenë se sulfatin e kemi sulfat e hekurit 2 valent. Në qo se do shfaqe sulfat e hekurit 3 valent, do ishte hidroksidi e hekurit 3 valent. Formohet sulfat e hekurit plus uj. Nitrat zingu është kripa e dytë. Ajo që do ju rekomandoja është të shikoni formulën nitrat zingu, emërtimi kriprave bëj nga mbetja acide plus kationin e metalit. Mbetja acide ishte nitrat në të rastin ton. Atëre, mbetja acide nitrat nga e ka originën? E ka nga acidi nitrik. Dhe acidi nitrik është ai që futet në reakcion për të formuar këtë krip. Zingu, përderisa ju kërkon një hidroksid, atëre kemi hidroksidin e zingut. Zingu është 2 valent, prandaj dhe hidroksidi zingut e ka formulën ZnOH2R. Formohet kripa e nitratit të zingut plus uj, kini kujdes, grupi nitrat, duke qenë se ka originën nga acidi nitrik që ka vetëm një hidrogen, e ka valencën 1. Dhe kjo është arsyeja që pse formula ose struktura e formulës është ZnNO3 dy herë, sepse zingu është dy valentor, është dy valent, dhe valenca e zingut, ju arri përsëris, vendoset si tregues te grupi nitrat. Grupi nitrat është grup dhe prandaj për këta arsye vendoset në klapa, ndërsa valenca e grupit nitrat vendoset si tregues të zingu, me qenë se valenca është 1, treguesi nuk vendoset në rastin e formulës. Shihni me kujdes, këto reakcione janë kthyer në barazime kimike, kemi 2 hidrogen, dhe 2 hidrogen tek hidroksidi zingut është 4 hidrogen, dhe 4 hidrogen tek produktet përfundimtare që në rastin tonë është uj, me të njëjtën mënyrë siç e bëra unë për të parë se a është barazuar apo jo numri atomeve hidrogen, ju përpiquni që të arrini të barazoni, të shihni nëse janë barazuar edhe numri atomeve të elementëve të tjerë që futen në këtë reaksion. Shohim bashkë disa situata. Ju jepet kërkesa për secilën nga situata, shkruani me fjalë dhe formulë reaksionin kimik.
duke treguar dhe çfarë lloj reaksioni është. Shohim rastin e parë, kur acidi kloridrik përzihet me hidroksid natrumi, formohet klorur natrumi dhe ujë. Ju ka dhënë substancat nistore së bashku me produktet e reaksionit. Atëre, ju thotë që kur acidi kloridrik përzihet me hidroksid natrumi, cilat janë substancat nistore këtu? Acidi kloridrik dhe hidroksidi natrumit, të cilat do t'i vendosni në këtë anë të reaksionit kimik. Formohet, do të thotë që ka ndodhur reaksioni kimik, klorur natrumi dhe ujë. Këto janë produktet e reaksionit kimik. Atëre formohet klorur natrumi dhe ujë. Vendosim, kemi shkruajtur reaksionin me fjalë, e shkruajmë reaksionin me formulë. Kemi acid kloridrik, HCl, hidroksidi natrumit e ka formulën NaOH, dhe klorurin natrumit është NaCl, dhe ujë H2O që e dini formulën. Atëre, po ta vëmë re, ky është edhe një barazim kimik. Pra, I kemi numrin atomeve që janë futur në reaksion, është I barabart me numrin atomeve që kanë dalë nga reaksioni në përmjet produkteve të ti. Kemi 2 atome hidrogen, një atom tek acidi dhe një atom tek baza. Kemi 2 atome hidrogen që kanë dalë si rezultat I reaksioni që ndodhen tek formula e ujit. Kemi një klor që ndodhe tek acidi kloridrik kur hynë në reaksion kimik dhe një klor tek klorurin natrumit kur del nga reaksioni kimik. Kemi një natrum, një atom natrum të klorurin natrumit, atërë si që shojmë kemi barazim kimik. Cili është reakcioni dhe lloji reakcionit kimik që ka ndodhur? Vini re, kemi bashkëveprimin e një acidi me një baze. Në të gjitha rastet, kur kemi bashkëveprim të një acidi me një bazë, kemi të bëjmë me një reakcion asnjë anësimi dhe kemi formimin e një kripe dhe ujë. Pra kemi të bëjmë me reakcion asnjë anësimi. Shojmë Situatën e dytë, në qoftë se nxehet karbonati kalciumit formohet oksid kalciumi dhe dioksid karboni. Kemi karbonati kalciumit e ka formulën CaCO3, është një krip që formohet nga kationi kalciumit dhe mbetja e karbonat. Në pranitë nxehtësisë formohet oksid kalciumi CaO, vini re. Valenca e oksigjenit 2 e kalciumit 2 Bëjmë me këmbim, duke qënë se valencat janë të barabarta, atëherë nuk vendosen treguesit, kjo është arsyeja pse formula del CaO. Dhe dioksidi karboni që e dini e ka formulën CO2. Kemi përsëri një barazim kimik. Numri atomeve që futen në reaksion është I barabart me numri atomeve që dalin nga reaksioni. Kemi një përbërje e cila në pranitë të nxehtësisë formon dy përbërje të tjera. Në këtë rast, ju e dini që kemi të bëjmë me një reakcion shpërbërjeje. Pra, kur një përbërje shpërbëhet në dy përbërje të tjera, si në rastin ton, kemi reakcion shpërbërjeje. Shohim rastin e tretë. Shtimi I tretësirës së jodurit të kaliumit në një tretësirë të nitratit të plumbit. Pra, substanca fillestare, substanca nistore, reaktant, janë tre emra që përdoren për substancat që hynë një reakcion kimik. Si që shini, kemi tretësirën e jodurit të kaliumit, kemi dhe tretësirën e nitratit të plumbit. I kemi të dyja tretësira. Dhe jo më kot kërkesa ua ka dhënë dy tretësira, sepse nga bashkëveprimi I tyre formohet një precipitat I verdh. Pra formohen dy kripra të reja. Kemi të bëjmë me një reaksion precipitimi, përderisa dhe në reaksion në kërkesa ua ka dhënë formohet një precipitat I verdh. Kur në raste ku kemi bashkëveprimin e dy tretësirave dhe na formohet një substancë e ngurtë që bie në fund të enës ku ndodhet reaksioni kimik, kemi të bëjmë me një reaksion precipitimi. Kjo është arsyeja pse vendoset edhe shigjeta përpara substancës që ka precipituar. Kur ngrohet nikeli në ajër, formohet oksidi nikelit, por nuk digjet ai. Ju zakonisht kemi parë që reaksionet e oksidimit mund të jenë në të njëjtën kohë dhe reaksionet djegjeje, sidomos për elementët që janë shumë aktiv. Përderisa juve ju thuhet në kërkesë që oksidohet nikeli, por nuk digjet, kemi të bëjmë me një reaksion oksidimi, por jo djegjeje. Atëre, përderisa e thotë ku ngrohet nikeli në ajër, formohet oksidi nikelit. Oksidi nikelit do të formohet pa tjetër nga bashkëveprimi I metalit të nikelit me oksigenin që ndodhet në ajer. Ky është një reakcion oksidimi. Dhe I fundit kemi bashkëveprimin e hekurit me sulfatin e bakrit, dy valent. Dhe na jep sulfat hekuri dhe bakër, vini re. Kemi hekurin
sulfatin e bakrit, formohet sulfate ekuri dhe bakër. Çfar vini re ju këtu te ky reaksion? Shikoni që hekuri ka zvendësuar bakrin te kripa e sulfatit të bakrit, sepse hekuri është më aktiv se sa bakri dhe kjo ka bërë që të dalë ta nxjerr bakrin në gjendje të lirë, duke formuar vetë kripën e tij që është sulfati I hekurit. Përderisa hekuri ka zvendësuar metalin më pak aktiv që është bakri, atëherë kemi të bëjmë me një reaksion zëvendësimi. Shpresoj të kem ndihmuar me ushtrimet. Faleminderit.